BDI vazhdoi mbrëm takimet me qytetarët, por e ndarë në dy pjesë. Grupi i zjarët ishte në manastir, ndërsa lideri i partisë Ali Ahmeti në Çegran të Gostivarit. Në qytetin e alfabetit shqiptar të pakonaçurit integrist, madje u pritën me fishek zjarë, ndërsa në Çegran, simpatizuesit e BDI-s ishin renditur për ta pritur dhe përshëndetur liderin Ahmeti. Etala Xhaferi e priste kryetaren me duar trokitje. Fjalimet nisën në ora 19:00, e ndonse në distancë, megjithatë, akuzat dhe kundërakuzat mes dy grupeve pothuajse ishin të sinkronizuara. Nënkryetari Izet Mexhiti tha se nuk do ndalen me ngrihjen e zërit derisa ky ekzekutiv të ndryshohet. Do ngrem zërin që ky ekzekutiv sa më shpejt të ndryshon dhe në vend të këtij ekzekutivi të vinë jo ne. Jo të bëjmë zaventimin e artan grupit me Izet Mexhitin apo cili do tjetër këtu. Dhe nëse duhet të bëhet reforma, të bëhet me djem dhe vajza të cilët janë rrit në frymën e Bashkimit Demokratik për Integrim, të cilët e njohin Bashkimin Demokratik për Integrim, të cilët kanë kontribuar në Bashkimin Demokratik për Integrim, dhe nuk kemi nevojë dikush nga anësh, mercenar për postet, vinë dhe të na tregojnë se si duhet të duket Bashkimi Demokratik për Integrim. Por nga ana tjetër, kryetari i partisë Ali Ahmeti tha se nuk shqetësohet nga grupi i zjarrit. Ai tregoi se u ka thënë se kanë gabim. Edhe këta shokët mi që 3-4 sa janë që dalin dhe shfaqin mendime ndryshe, unë nuk kam thënë që kanë gabim. Dhe unë kam thënë si njeri që janë në kryet vend. Dhe kanë gabim. Sepse mua nuk mund të më imponohet as ultimatume, as vija programore e platforma, sepse ato i vendos kongresi dhe unë zbatoj vendimet e kongresi dhe përgjigjem për para kongresi. Kështu që, Bashkimi Demokratik për Integrim, kur më i fortë s'ka qenë? Por njëri nga ata që sipas Ahmetit e kanë gabim është edhe shoku i tij Rinis Musa Xhaferi. Ky i fundit thot se nuk duan ta rrozojnë qeverinë, por qëllimi i tyre është për ta korrigjuar punën e ekzekutivit. Nuk ka tendenca për të sensibilizuar qytetarët dhe anëtarët e Bashkimit Demokratik për Integrim për ta rrëzuar qeverinë, që mund të na akuzojnë, por për ta korrigjuar dhe vendisu dhe renovu qeverin pjesën e Bashkimit Demokratik për Integrim. Më jashtë ndaj grupit të zjarrit ishte Talat Xhaferi. Ai tha se ata e kanë humbur rrugën në obor. Çdo moment që edhe mes veti kemi kontradikta për x arsye dhe vjen keq që në një paralele sot ne jemi qëndra, dhe dikush me slesh, është ka me bë fushat diku tjetër. Edhe unë miqve të mi, shokve të mi, të ishtë qeverive që e kemi qenë bashkë, du me qu përësi, kanë humbë rrugën në torua. Akuzat më të shumta nga grupi i zjarrit për mos realizimin e programit shkojnë në adresë të artan grupit për shkak edhe postit më të lartë që e ka si zëvendës kryeministër. Por ky i fundit u lavdua për gjithçka që kanë bërë ai dhe ministrat aktual. Madje tha se kur më mirë s'kemi qenë. A ka dikush? Kush do të qoftë? Maqedoninë e Veriut, prej shqiptarëve dhe prej tjerëve, që nuk thotë se sot jemi më mirë se kur do të qoftë. Se më të fortë se kur do të qoftë. Sepse sot hisën e marrim jo vetëm me llafe, por edhe me vepra. Edhe e zbatojmë. Nën kryetari i partisë Izet Mexhiti, edhe para disa ditëve në Klik Plus, tha se kjo që ndodhë me artan grupin, kryetari Ahmeti ose nuk e sheh, ose e bën gabimisht. Madje, a i ka përsëritur disa herë fjalin populore, nuk digjet të rjorgani për një plesht,
por edhe për këtë Ahmetin brëm patin një përgjigje. Për një plesh nuk të një qeramidat e shtëpis, kur një shpis nuk përzohet.